djali e donte shumë atë, ajo e dinte këtë gjë. Ai e kishte lartë, por vajza në planin B. Çdo ditë i fliste bukur për ata të dy. Ajo i fikte telefonin, gjoja nuk ka bateri. Të ftohta ishin bër takimet, kudhjet për qafimet. Djali kërkonte gabimet që gjoja kishte bër. Një mbrapa skene tër, namin aktore goca. Tani kish mësuar rolet sepse ishte rritur mostra. Vazhdonte edhe thallej me ndjenjat e tij, edhe të shoqet burej si ai kishte 1000. Në mendje plot intriga edhe qindra djallëzi, por ai nuk e kuptonte, kishte rënë në dashuri. I kishte falur zemrën dhe jetonte në një prall. Ajo ishte princesha me bukurin e rall. I sille si një sklav, sill këtë i ka dy, por ai nuk e kuptonte, e kish bër magji. Ajo kish gjet një tjetër, kishte pretendime, unaza, makina, roba dhe pushime. Donte sponsor general, nuk donte më një djalë që dikur e kish fiksuar me një shikim dhe 2-3 fjalë. Fluturonte pa krah në krahët e amores që e donte shumë. Plasi dashuria lume dhe tu bë kjo punë, gjersa pa vete në punë. Dhe pastaj erdhi fëmia që babai nuk i di, sepse ajo vetëm po kishte hum kontrolli, vodi nga shoqe ngush lekët nga portofoli. Dhe pasta i doli nami, dhe një dit kjo fucking mami erdi që të blente putrën, të mjekonte hundën. Pa djali nuk habit, i tha zemër ku humbëm, tani gjendja është shtorë, lëre të që djalin teta. Gëzohem që u njojtën pas fat, vazhdohet jeta.